Zoti Beqaj në kur është arrestuar, me thënë të drejtën, nuk pritej të arrestoj. Qartë. Pse e them? Sepse më herët ai po akuzohej për vepra penale të tjera që për hir të vërtetës janë më të mëdha se shumë më të mëdha. Nga sterilizimi tek problemet e tjera që realisht domethënë qoftë unë dhe kolegët e mi të kronikës, por qoftë edhe të tjerë, prisnin dhe kishin ndoshta një shpresë që do të shkonte drejt një masë arresti, por ka vetëm detyrim paraqitje për rastet e tilla. Zoti Beqaj është vënë në pranga për keq menaxhim të fondeve të një institucioni që ai e drejtonte. Dhe me thënë të drejtën, për mendimin tim, për dhe vazhdoj ta them, veprat penale për të cilat ai i ka keq menaxhuar fondet e atij institucioni, nuk kishin për ta çuar ditë prangave. Nuk di ta them pse s'pak zgjodhi këtë mënyrë për ta bërë. Por gjithsesi sot është në pranga dhe pa diskutim ato skenat e dy ditëve më parë që vinte në komision për dëshmuar dhe nuk u lejua asnjëherë për ta dhënë dëshminë e tij, nuk janë as pak të bukura. Shiko, rasti i zotit Beqaj, unë kam ndjekur seancat e masës së sigurisë, pothuajse të plota që ai ka bërë në gjykatën e posaçme. Ka dosje voluminoze për të që janë të frikshme. Madje ka mbetur deri diku edhe si meme, nëse mund ta quajmë në këtë formë, një betejë e tij në gjykatën e posaçme me SPAK-un, i cili i kërkonte që të paguante për të marrë të gjithë fashikujt që ishin super të mëdha me mira flet të dosjeve, dhe përfundimisht gjykata i dha të drejtë që ai do t'i merrte falas. Pra fillimisht i kërkua që të paguante, nuk e mbaj mend mirë shumën, po ishte diçka më shumë se 1 milion lekë të vjetra. Fotokopje, por luftoi deri në pikën e fundit që të mos paguante dhe në fakt ja doli. Tashmë unë i pres me shumë interes zhvillimin e dosjeve të nxehta që ka në ngarkim zoti Beqaj. Jo dosjen e SPAK-ut, por dosjet e tjera kryesore. Në kohën që ai ka qenë ministër i shëndetësisë dhe kam përshtypjen që ato po vonojnë për tu konkretizuar derisa të shkojnë për tu dhënë në gjykim për shkakun se SPAK po tenton për të kërkuar akoma më tepër prova për të përfshirë edhe persona të tjerë. Por, zoti Beqaj, unë mendoj që hynë atë lojnë atyre politikanëve ekspert në kuptimin e mënyrës se si janë kryer parregullësit në atë periudhë, pra për të bërë jo vetëm ato ndryshimin e destinacioneve të blerjeve për akuzat e sa SPAK-ut, por edhe të dosjet e më parë. Sa është dënuar, zotria? Jo, akoma nuk ka një. Nuk është në... Jo, është në mas sigurie, ka mas sigurie arrest në burg për sa SPAK-un, ndërsa për akuzat e tjera, kur ka qenë si ministër i shëndetësisë, është në mas detyrim paraqitje, kur në fakt atje pritet të kishte mas më të fortë, por SPAK-a ka parë kështu të arsyeshme. Pra, edhe nga qelia e paraburgimit ku ndodhet për momentin zoti Beqaj. Deri në peza? Ku i bie tjet? Nuk më kujtohet për momentin. Nuk më kujtohet edhe prej faktit, sepse këto kohë ka kaq shumë politikanë që shkojnë nga një burg një tjetrin dhe sa para burgime kemi ne në Tiranë për shkak. Në Tiranë janë mund të qëndroj tek 313 ose tek 302, pra tek burgu Minepeza. Jordan Misja, Minepeza. Po, Jordan Misja dhe Minepeza. Por ky e fundit është më shumë për shembull që mund të në kanë disa raste për shembull që edhe mund të zgjedhin. Ulihet në zgjedhje edhe vetë. Por të kryer vetëm para burgimi. Po për arsye të ndryshme, për arsye lehtësimit të të rrethanave të familjare, të rrethanave, ndonjëherë edhe shëndetësore e më gjerë. Por gjithsesi për të kthyer te zoti Beqaj, pra në ambientet e paraburgimit të tij i ka të gjitha materialet e dosjeve që ai shfleton për të krijuar më pas mbrojtjen e tij në gjykatën e posaçme. Dhe madje ka kërkuar edhe hapësira shtesë, pra sepse janë materialet shumë të mëdha dhe nuk ka ku i vendos për t'i bërë, ka kërkuar edhe madje kompjuter, ka kërkuar gjëra të teknologjisë, me pretendimet se dua të krye një mbrojtje, ashtu si që më takon për ta bërë. Një kanë realizuar? Jo, nuk është bërë gjitha, sigurisht që jo, sepse nuk mund të mbaj kompjuter e zëm një i dënuar për 1 milion arsye, dhe për këta arsye, por gjithsesi ai ka të drejtën e pretendimit për t'i kërkuar dhe është në rregull në këtë pjesë.